Blerona Zeqiri ne shohim prej 12 vitesh në ekran, por rall her në një format si ky. Sonte, prezentuesi andan 5 data me Liberta Spahiun. Pak karier, pak nga personalia që përfshin edhe dashurin, ju pret në afro 20 minutat në vazhdim. Verona, përshëndetje, mirë se erdhe në 5 datat në emisionin Privé, është kënaqësi me të pasë sonte këto. Liberta, faleminderit shumë për ftesën, është shumë kënaqësi që më ke ftu edhe që jam pjesë e Privés edhe sidomos në rubrikën 5 datat, ku kanë mundësi edhe shikuse Privés edhe na bashk me folma tepër për mu. Sidomos për datat që nashta 5 nuk janë shumë, për ka shumë vite karierë, po edhe për jetë personale, po të pak të një mundu këto 5, me i përgjithë sa të kanë gjelë ty në kujtesë dhe që nashta si haron asniherë. Mund është me fillu me të parën ose si pas rënditjes ose si pas qepit. Okej, okay. E vërtet që nuk janë shumë 5, po kur duhesh me i përgjithë si momente edhe si data, mandej pota pak të lëshë, u kurthova kështu gjatë përgjithjes, se kom shumë momente të bukra që kisha qef me ndo, po normalisht që një prej momenteve që unë e du me njësë këtë bisedë dhe me tregu është dalja e parë në ekran, se gjithë shka njësë prej këto edhe përshka këtë kësoj, unë jam eftuar ajo të sot. Një qik e re, 14 vjeqe, me një emision të drejt për drejt. Për një prezentues se dalja e parë në ekran është gjithë një ndër momentet më të shënuara. Njëjtë është edhe për Blerona Zeqirin. Ajo debutoi në prillin e 2009-s në një nga emisionit e 21+. Kush ta ka besu punën në daljen tonë të parë, se kur të naljem e sot me mendu, me asa unë e di, nuk, asë në klan nuk ka ndodhë që dikush me i me drejtu, diçka në televizion në mosh ka qëtë vogël. Kush ka qenë, a ka qenë një për dëshirave tuja dhe si fmi me qenë pjesë e ekranit, apo e ke pas edhe dikon që ndoshta të ka shtu dhe të ka thonë shko se duhesh. Po si do që tjetë, kur ka ardhë puna të radio televizionin në stëni, cili ka qenë ajë që ta ka besu të punën? Gjithë ka qenë dëshirë dhe ondër e jamja prej fëmije, dhe me thonë, sigurisht përkrahja familjes nuk diskutohet dhe diçka që shihet, po më shumë e kom pas me veten edhe në përgjithësi krejtë senet në jetë e kom vrejt, mandej me pjekuri edhe profesionali edhe si karakter i mas me veten. Kështu që unë edhe pas shyrja i kemi pas këtu debate mas shumë të, se a jeti për ekran apo jo, edhe pse të pëlqen, edhe pse 14 vjeqe ti nuk din as me mendu se qka është televizioni e qka për të prete, qfar punë mund të më punë. Është guxem me ndërmar një hap tillë, sidomos kur ja që... Ma mërmendja që ndoshta veç për shkak që kom qenë 14 vjeqe, kom pas që atë guxem që se kom mendu shumë, se kur je ma fmi, nuk din me i analizu gjonat ma tepër. Ndoshta me pas qenë me një mosh ma madhore, i kisha mendu 2-3 herë, po qashtu kom reziku, e sigurisht për krahjen edhe ndihmesën dyrte hapne i kom pas prej radio televizionit në stene. Pas disa trajnimeve që kur kom shku në faktum kanë mendu që edhe unë kom pas qef me pas një emision për fmi, po gjithë mund një mduk ma e madhe së sa mosha që kom pas edhe më kujtohet në zyret e gjere kemi qenë thap. A bënda me improvizu që e kini mësafer këtu edhe vish fol që ka dush? Tash, jashtë modestis nuk e di as vesë, se s'më kujtohet as tema, as shka kom improvizu, po nisa vish me fol në sekund edhe për një me u gëzova edhe me vetën që dola mirë, e përbusha edhe vetën e vëgjirin, ta ku jeni i stati emision të fmive dhe ati më bune intervista me një politikan, ku shetë që ka kom zedhë me atë ku. Edhe normalisht që prej ati momenti, Gjere, Afertita, Florini, Eugeni, kanë qenë katër njerës, katër shtyllat, jo veç të komplet shpisë ma dhe të radio televizionin në stani, po definitivisht mijat, edhe më sa haroj duna me përmend pa tjetër Portën, e cila ka qenë dritërisha ime e Portë. Ama më kështu me qenë se unë e kom njësë në Nisteni Plus, edhe Nisteni Plus e është kërpheq prej sajnë atë ko. Dritërishën ma kule kom pas, jemi knoq, edhe më dzerke ka njëherë kur dojshë me dojlë mas punës, se normalisht e shoqëru me me prind, se 14 vjeqare. Kisha fort, aj, thirë bre mamin, mi thona, apo më lënë me dalë me pikë ofisët. E të që kom pasë edhe si një farë mentore për pos drejtoresh edhe këna pasë atë raportin, se të kreqikat që kemi qenë atë, 4-5, po ashtu të një moshet njëjtë, ato pak më të dojë ndë 7-3 vite, po e këna pasë ma shumë shoqëri me zvete se sa këtë raportin, se s'ke diti me mendu qysh duhet me usilë, me hierarki, me drejtorin edhe gjitha këto, po
krejt gjona që jënë mësu edhe definitivisht këto 12 vite jënë matë bukrat për mu edhe krejt jetën tem që ka e kam e kom folë kësoj. Krejt shësrinë, sigurisht e njoftëm për mes kalimit këtyne viteve. Po ja ku jënë sot, shumë e lumtur edhe shumë krenore për rrugën që e kom rritë deri sot, asnjëherë vetë kënaqur, një prej karakteristikave gjithmonë më tepër, edhe kjo është një prej temave më të shpeshta që i kam me drejtorat e mi me qenë sërish po flasin për ta. Halo më tepër, halo më tepër, halo më tepër, uraj që kom me qenë edhe shumë vite tjera edhe kanë më mdoshtë që ku se të ashtu qysh e vrej që ma jopin dashni interesat. Gjithë se kur e bo një punë me plo dashni qysh edhe po të regon të qysh në fakt e bëjë dhe une, 12 vite kanë kalu, edhe po fix, edhe sa i menoj për afërsisht, nashta jo bash 12, po edhe kogja. Edhe kogja, që është të po vazhdojnë. E kemi gjeron datën e radhës, datën e dytë. Hajde, po shkoj me... Po dalë të familja, me qenë se u emocionova pak të full për së pjesën e... Sëpse njëse një që familja jam, po e përmenda që familja është... Ai trungu që më ka përkro edhe prej të në që jom rritë, se po isho edhe fotografit, e i kom zhitë dotën, apo muaj në shkurt më sakcesht, të vitit më falë, vitit 2020, po. Për arsye që është një prej udhëtimeve ku kemi qenë bashkë e gjithë familja. Udhëtimet kanë munguar për shumë këtë periudhë, por pak para mbylljes totale të pandemis, Lorona Zeqiri pati një nga udhëtimet më të bukura me gjithë familjen për të surprizuar dajën e saj. Kjo sepse, familja em ka qef shumë me udhëtu edhe pushimet verore, edhe i gjojnë dyqysh pushimet, nuk e kam problem, se cili ka puna, po që jënë ma fleksibile për pushim, edhe fëmijët e vegjël i marrin ma lehtë se sa mu. Do më thonë, kjo ka qenë udhëtimi vetëm ku unë kom gjithë kohë se kom pas mundësi me ju bashkan gjithë edhe kom dosht me përmend këto, ka qenë udhëtimi kur kemi shku të doja jam në Gjermani, kom doja në vetëm edhe kom si vlo ma tepër, se vlo s'kom. Edhe këtu kemi shku krejt mi abu surprizë, krejt familja, ka qenë një prej udhëtimeve ma të bukra, me shumë eksperienca në vete, edhe për mes kësoj, doshta që publikisht me ju kërku folje, që soher... Pas të ardhë momenti me bo dhe një tim tjilë me që qenë ka i vetme. I vetme. Sa dit ke mujtë me nejtë? Kemi qenë... A ke nejtë ma gjatë, apo vëqasin shkurë 2-3 dit? 4 dit. 4 dit. Okej. Për ta nuk e di që asë për mu nuk janë kur mi aftushëm, sepse kuha për një me familjen e vrej, ndoshta përshkak dinamikës punës, tu hajtë se... Hajtë se jo për këto, për na i ditë, për na i ditë, po... Ani një marim pak si të mirë qenë, po jo, vesh kur vrenë, edhe kur kalon kohë mas te përmi me ta, e vrenë sot mungojnë edhe sa shumë energji dhe dashni t'jopin. Kështu që publikesht më falni që soher shkruni në grupë të familjes, apo shkoj pëto, unë e ju thëmë nuk moj edhe... Prentejo që në një të ardhë me të afert kime bo punën me shku prapë. Në një të ardhë me të afert, po pa tjetër. Kemi pas edhe udhëtime të tjera, normalisht me një pjesën tjetër, ose gjysmën e familjes, po kështu komplet, kjo ka qeni vetëmi, për ato kom dosht me ndoa dhe mi falindru gjithë se cilin prej tëne që kujdesen për mu, që mi arsituin pak ato mungesat e mos kujdesit në shtëpe dhe krejt këto të ushqimeve gjitha edhe mi u thonë që i të ushëm. Super! Për shkojnë të utimit, prej utimit me familjen, për dalë të një utim tjetër. Unë kom qef kështu me utu, së tash prej bjen që... Vetë për të shë, a? Po jo, shumicën e utimeve i kom përshka këtë punës. Vizitat e shumë ta ose gjirime që i kemi pas. Një prej tëne që unë kom dosht me përzidhë sot, është në majtë 2017, që tash përvrej që di shka majin edhe prillin unë i pasna... Po përlidhën. Okej, ku ka mu i jam, unë jo me lindu në prill, po majin e pasna ma favorit, po mduket. Majtë 2017, kom pas fatin, po bëse edhe shiku si tash mujnë mi po pëjshohen disa fata të këti udhëtimi. Në majtë 2017, Lorona ishte në një udhëtim që e mban mend gjithmonë. Ajo vizitoi klubin e Lazios. Si një moderatore, vizita tek radio-televizioni i ekipit të futbolit ishte e pashmangshme. Ka qenë një udhëtim që e kom realizu me qëllimin për me nxjerrë një reportazh prej jetës së Igritares dhe po ashtu një vizite që kom bu në qendrën servitore të Lazios. Po,
Unë ndeshta me të pytë këto, a je fan se e Lazio, se pikrish Lazio, po tash po tregon që ke bo... Për shkak të Igli, sepse Igli është drejtori sportiv aty, po nuk është që si janë ekipi mirë, edhe në atë ligë ku... Normalisht që s'mi me thonë që jam e Milano, mas jam shku e kom vizitu Lazio, kështu që definitivisht mundet me mbetë që jam tifuze e Lazio. A e shë vetën me një emision sportiv? Po, e shë, okay. E shë vetën edhe biles e kemi pas me të ndjerin ish kolegun Agena Gembinoku, e kemi pas shpesh herë tema diskutimi, so arse të djeleve, veç une dhe Agena Gembinoku, për pos kolegve tjerë të terenit, sigurisht, por na kishim emisione drejt për drejta. Edhe gjithë më thaj kem. Aq, pse s'po i bashkojmë na dy emisionet edhe me fol pak për sportin edhe kështu, edhe besa në muhabet e si për u pat nisë kështu për hajgare, po erdhëm deri në të një pikë serioze që nisi me më mbush mendja, kështu që nuk është larg mendve nëse na i ditë moj me qenë pjesën a emisionit sportiv. Të këtih na që me të kursy edhe ty në minutazh. Te Lazio, kam ra në kontakt edhe sigurisht kom dasht me po për sofer me është një prej, Igli është një prej personaliteteve sportive që ka dhonë shumë, ju veç për sportin shqiptar, po edhe për të huj, këto e dim, edhe më shumë t'ja kom vërtetu këto edhe kom po me sytje mi kur jëmë hy në atë qender, stërvitore, edhe definitivisht jemi shumë largë, është për me t'artë keqë, po kur i kom po që edhe në një ditë stërvitore të vetme mblidhen fansa sa komplet shikust këtu në një loj, ndoshta finale ose diçka kom ju mahnit. E mandemi po për sofer me lojtarë të emrat e shqyun botror, me po një loj kompi aty se cili me dhoma, me gjithë qka ka qenë shumë breslionse, edhe për pas normal s'diskutua që Roma është një prej qyteteve ma të bukra me super histori, ajo pjesë tjetër, po kjo e Lazios më kalon shumë për shtypje dhe mikpritja Iglit, edhe afërsia që në ka kriju, edhe definitivisht një prej rosteve të shumë ta, ku na duhemi me undi krenar, që kemi shqiptarë që na përfaqësojnë edhe imbojnë pozitat edhe rolet shumë të rëndësishme në fushat ndryshme, si në këtë rast Igli. Se në shumë rastës të ka ndodhë me shqiptarë qoftë edhe nga pjesa e muzikës, e filmit, e gjanave tjera, po që jemi të zotë. Ndoshta e zakonisht krejt të ndodhe një jashtë Kosovës, kështu që po shpresoj që në vitet në vjen, ka me pas diçka të bukur të mirë, po qëfar do lëmije, po me u zhvillu këto, pse jo. Pse jo, edhe pse besoj që se cili prej të ne, që është jashtë edhe ushtëran profesionin jashtë, nuk e lenon ashtë kur me ndihmue, e kombrejt edhe prej Iglit, i ka marrë atje shumë sportist edhe prej Kosovës edhe prej Shqipëris, gjithkohës i interesum për talente të reja edhe gjithmoni gatshme bashkëpunu për çka do që ka të bëj me Shqip edhe ndësysh tani kur ki muhabete edhe kur ja dëgjën dikujt një rrugtim që jeton një ashtë vendit edhe so malë ka për vendin, bohësh haloma patriote edhe ndije shumë e mbushne që je prej gjak kuqeze të avangështo. Po kaloj tutje, te një maj tjetër. Po, të me thonë shumisa që jenë kanë maj prejë, asone se kom vrejt kërë i kom... Që ta shumë po e vrejt, se po i shokës të të qënume edhe po e vrejt që maj, okej. Që kjoj maj e diçka. Okej, maj 2019 është... E kom titulu kështu rilindja ime. Prej vitesh, format e kolme ishin bërë identitet i Bleronës, por në vitin 2019, ajo vendosi ta përshëndes këtë imazh. Në maj, ju nështrua operacionit në Ljubljanë që e bërë të humbë peshë drastikisht, duke arritur pamjen që e ka ndruar gjithnjë. A ke tentu ti paraprakisht, para se me ndodhë kjo ndërhyrje, me ndonjë formë tjetër, se zakonisht na femnat përdorim gjithë shka, receptat të ndryshme, ushtrime, deri sa të vjen puna për intervenim. Është interesant se edhe më kam pytë, andin shumë mirë që e bune se ke hek shumë. Unin, ndoshta shumë komente i ku marë për njerëze, pak dikush i vjen kesh me tonë, beqë se pak i shëndosh, nuk hek shtu shumë, po mu më doke vetja shumë mirë, mu doke vetja te për bukur. Edhe në shisha vetën që vishë ndrojsh, ashtë do mujë numrat e matë ndaj, mu doke vetja mirë. E kisha na i fazë mrenda vitit një mujore, më straj ma shumë, ku tentojsha pak me një fitness ose me hunger pak ma healthy, po nuk e mersha seriosisht se nuk më pengojke. Edhe
E ke e ndirat me veten edhe. Jo ndirehat, Lia, veç shkoj ke ty zgjeru materialet derisa më tha ka dal mos e shkum këtu. Nalo. Po, edhe momenti kur kom vendos me bu ka qenë se nisa me pas një problem shumë serioz definitivisht, po edhe çather nisi me pengu. Sepse normal, unë e kom thonë në momentin e parë nëse më kish pengu çaq shumë më herët, normalisht se ki momente ku s'ndihesh rehate, ato janë nënkuptueshme edhe tash në shtatë që jam në një formë, shme thonë, ma normale, jo shumë e pjot. Halo, i kemi na fem në atë kurs, na do këtë vetja që ku do këmë perfekt. Kështu që momentin kur jam di gati edhe kur e kom di vetën që më është bo problem edhe shëndetësor, edhe psiqik, aty e posh edhe e gjeta formën edhe zgjidhjen më të mirë të ndërhyrjes në lokë. Edhe këta e bona, edhe e shikus të e shohin edhe një fotografi për hirtë parë që në fillim kom nisë me ja të regu, veç shoqni se të shakë mësë ja të regoni dikuj se shumë kesh për tokëna. Po, definitivisht nuk e po ata problem sot për hirtë parë, kështu ta marrë me bu publike se që shtu do këtë njëri kur delë prej operimit me njëherë. E kime një është shumë ko e shkurt mas operimit, apo? Është fotografia në shtratë, është ndoshta pak orë masi që jom zgju prej anestezionit, edhe ka qenë interesant se jom bu me rakë shumë se si kom të regu familje, së në heqë që... Kur ki i do me thonë në operema? Kom qenë vishë me shoqën të e marë bënorën, edhe nuk e kanë di... E cili ka qenë reagimi të në kur ju ke të regu mandej? E ju kom të regu kur kom shku në shpe, do me thonë pas 3 dite, se ju pa ta thonë që jem e një utëtim për punë, edhe tash më bladon e gjithë tash se kom ju të regu t'i shka. Vështë e kom po do në ta, mi e fejua! Tash jo, tash e kom bu, tash lukëtin, mami, nuk e haroj kur u s'pe a krejt, qysh këta, nesën me ke zhulliru në krejt, se dhe me ko bu, tash nuk i qka. Po, edhe se sidomos masi që t'kryet është... Po, edhe foti mirë, se kjo është një foto tjetër për emisionit, jom pikrisht me doktoren, edhe kom do është me qitë edhe këta, se me një herë pas operimit, dy javë pas operimit, unë e kom dalë një emision, edhe kom pas bisedë, edhe këtu ka qenë momenti kër për hirtë parë, bashkë me doktoren, i kemi nda këtë eksperiencën tonë. Ky prej kondit vetë, se unë disa se ende nuk i mboj menda së, dhe i kom kuptu normal pas operimit, po edhe unë prej kondit temë, edhe pse masi e kom po ta një intervistën, kom vrejtë që kom haru shumë se ende me përmenë, edhe ndërshta si kom thonë krejtë njërën e duhun, po më kanë kaplu emocione shumë, se për mu është diçka shumë rëndësishme, edhe unë sot ndihna për një me e lindum për së dyte, edhe këto nuk e bëj për apel të femrave me bundër hyrje, gjëse cili e zhjith formën që shdënë, bëj apel veç me bo ato që ty të bënë më ndi mirë, edhe në momentin kër ti nuk ndihesh mirë me vetën, gjeje formën, cila do që ty duket në regullë, cilën do që ke mundësi, cilën do që e shetë të udhës, veç bëne vetën më ndi rehatë. Sidomos sot që ki plët mundësit dryshme, qoftë intervenime që i ke bote, edhe forma tjera, po shumë e vërtet që në një moment caktum, se kjo s'ka të bëj vetëm me pesh, do shta dikutin do edhe kur është edhe shumë e hollë, dëshiron me shtu peshës mundët, është mirë me bo ata që në cilën ti ndihesh mirë, që shpo të regonë dhe ti vetë që ka ardhë momenti, duon edhe pëse në ashta ma herët dikosh për shoqnicë ose familjarët ta kam përmenë të rëtora. Po, e vërtet, po jo vesh me peshen, jo vesh me dukjen, jo vesh me fizikon, po qka do edhe një punë nëse jetu e vrejtë që s'po të bënë më mirë, edhe nëse je i rëthu me njerës toksik, je tu kalu diçka që nuk është për ty, veç leje, veç vazhdojnë bërë vetën me undi mirë. Aden, kështu që kjo është një për mesajëve që unë e kësha do është me bunë, në përgjësi për çka do veç aman plëtësojeni vetën. Shumë e sakt. Edhe e fundit që djetorë. E fundit djetorë, hajde kjo, nuk pas ka të bëj me maj, por jo me pak e rëndësishme se data që sa po i përmende. Jo me pak e rëndësishme, po me qenë se me muaj kështu të fundit edhe të që ky plëcimi që e thash në fund për ndërlidhna, është një prej... është një fotografi që na po e shohim momentalisht me një buket lule edhe i takon në datë, do me thonë për vitri, vitit 2020. E vërtet edhe këtu janë dy sene. Vitin e ri blerone apriti ndryshe, arsyet lumturis në këtë foto, në e thot vetë prezentuesja.
që i kom një fanfiksime pas luleve. Okej. Okay. Të exagerum, se s'ko kush po besoj që si do lulet. A që mu së m'pëlqenjet? Apo? Po. Hajde kalzon atë pse. Edhe qysh. Nuk e di me ta spjegu çka, çfarë nuk e di, ma japini një energji shumë të mirë, ma japin, nuk e di. Nuk di me spjegu, po e kam një fiksim jashtëzakonisht madh për to, edhe eskalon atë shumë, sa edhe kur të thoheni mbaj. Dhe më thonë, nuk e di, wow. Duna me studiu me lëtu që ka është duna me me. Po njerës të mi të ofërt, apo njerës që dojnë me mbu më të lumë tërë edhe me më po mirë, edhe që janë ofër me e, e din këtë fiksim të amin, edhe për kundra zem vjen mirë që s'ma bujnë bajat, po munduën, halo ma shumë, zdia bujnë mira keqë ma ma ushqenjë. A një dhe ta shpedim, që do që ki diçka naj dit lindje ose... Vesh lule. Naj punës për vjetor, e dhe të thashe mas që doni me këzu vleronën një buket lule. O, një të rëndat lule. E let, e let. Po, për durata e cë është e josh. Kështu që, qysh kesh të thonë ata njerës që jonë ofër me e din edhe ma ushqenjë këtë farë përmbushjen tem. Për pas me prezencen edhe me dashnin që ma falim për det, edhe me lullet, edhe me ndjenjen ma të bukur për besaj që e kesh njëri jo, se dhe sa se dhja kom dit me spjegu. Po a në kupton kjo Veron që Verona është shpirtnesht, mirë, rahat dhe e përmbushën sot? Sot jam shumë e përmbushën edhe e kom zemrën pëllot. Në përgjithësi, jam njëri që kom qef me dhonë shumë dashni, ma shumë se me marë, nuk e di pse. Po sot, muj me thonë që në kritik pamjet jam e përmbushën. Do me thonë, s'pë du me ima tutje me gjurë mu, folim unë e ti kur ta krymi intervistën, po të paktën kjo do me thonë që ti e ke gjetë dikon që tha jo mësu me japë shumë dashni, e tash po merë edhe vetë, a nuk kupton kjo që Blerona nuk është single? Kjo nuk kupton që Blerona për çdo ditë merë dashni edhe me shumë fatë që marë dashni për një njëri më një zemë shumë të madhe. Po më vjen shumë mirë Bleron, edhe po të falenderoj që i ndodhe këto momente kaq të bukura për ty, me mua dhe me shikuesit e emisionit Privé, po të uroj shumë suksese në punë, edhe shumë vite tjera në radio televizionin SNE, edhe ma shumë dashni i shola me të njëten. Jo, duash më ardhe dhe njëherë. Në datën e 6. Kur dhe që ndonë që farë do vite, e do shumë falenderit për një ma shumë për ftesën. U knoqa tepër edhe pse një intervjistë parë me ty, po të uroj shumë suksese. Shumë falim dhejet. Edhe na folim edhe para prakesht, po Privé pa ty s'ko. Shumë falim dhejet, se kom një të kërkam me shku. A ty ki beqen, ti tha 12 ju, po edhe ko gja une, po ti shtoj edhe 15 tjera. Shumë falim dhejet të dashur. Falim dhejet të ty. Mishtë të mi të dashur, ishte Blerona në 5 momentet më të rëndësishme tjetës saj, ne vazhdojmë tani me pjesën tjetër të emisionit Privé. Shihemi pas pak.